Impianti i trajtimit të ujërave të ndotura në Gjakovë kryesisht trajton 10.000 deri në 18.000 metër kub ujë të ndotur në ditë. Kryesisht i përfshin tri trajtime kryesore, të cilat janë trajtimi mekanik, trajtimi biologjik dhe trajtimi i llumit. Të gjitha këto procese të trajtimit në vetvete përfshin faza të ndryshme të trajtimit. Në këtë pjesën këtu gjendet trajtimi mekanik, fillimisht, ku është kontakti i parë i ujit të ndotur me impiantin, ku fillimisht bëhet ndarja e mbetjeve që janë më të mëdha se 5 cm nëpërmjet grilave të trasha, ku më pas nëpërmjet pompave hyrëse uji kalon tek grilat e imta, ku më pas ndahen mbetjet të cilat janë më të mëdha se 5 mm. Pas këtij procesi, procesi përfundimtar i trajtimit mekanik është ndarja e rërës dhe i yndyrës, ku bëhet ndarja dhe atyre grimcave më të imta inorganike, të cilat janë ku bëhet ndarja deri në 2 mikron. Për herë të parë, pas trajtimit mekanik, bëhet edhe marrja e mostrave e ujit të ndotur, ku më pas kalojmë tek trajtimi biologjik. Kjo është faza e parë ku bëhet ndarja e mbetjeve mekanike apo mbetjeve të cilat janë më të mëdha se 5 cm, po ajo që vlen të ceket është që mbetjet të cilat vijnë së bashku me ujin e kanalizimit në impiant, përveç që ndahen, ato kohë pas kohe paraqesin edhe probleme në gjatë operimit tonë, për arsye që në një farë forme publiku duhet të sensibilizohet, duhet të informohet që nuk duhet të hudhet gjithçka në sistemin e kanalizimit. Si sfidë kryesore janë mbetjet e mëdha që paraqesin problem jo vetëm në rrjetin e kanalizimit në qytet, por edhe direkt në pajisjet tona, të cilat kohë pas kohe edhe i dëmtojnë ato. Si sfidë kryesore janë pecetat e lagta, të cilat hudhen në gacën e tualetit dhe paraqesin probleme shumë të mëdha në pompat dhe në pajisjet e tjera në impiant. Është e rëndësishme që qytetarët duhet të jenë të informuar që jo gjithçka hudhet në sistemin e kanalizimit, për arsye që këto mbetje të cilat hudhen në sistemin e kanalizimit jo vetëm që dëmtojnë rrjetin në teren, në qytet, por po ashtu këto mbetje të cilat vijnë tek ne dëmtojnë seriozisht sistemin dhe procesin, po ashtu edhe pajisjet. Me theks të veçantë janë mbetjet siç janë pecetat e lagta, të cilat duhet të dimë që ato nuk janë të destinuar për hudhjen në sistem të kanalizimit, e të cilat po na shkaktojnë probleme serioze në makineritë tona në sistemin e trajtimit. Kjo është faza e dytë e procesit mekanik, ku bëhet ndarja e mbetjeve deri në 5 mm. Mbetjet ndahen nëpërmjet këtyre grilave, ku hapësira mes grilave është 5 deri në 6 mm. Mbetjet të cilat ndahen nga rrjetndarësi kalojnë tek shiriti transportues, më pas kalojnë tek makina për larje dhe presim dhe kështu deponohen në kontejner. Kjo është faza e tretë e trajtimit mekanik, ku bëhet largimi i mbetjeve deri në 2 mikron, largimi i rërës dhe i yndyrës. Pas trajtimit të rërës dhe yndyrës bëhet matja e shpejtësisë së rrjedhës, po ashtu merret edhe mostra e ujit të ndotur në hyrje. Pas procesit të trajtimit mekanik kalojmë tek trajtimi biologjik. Kjo është faza e dytë e procesit të trajtimit apo trajtimi biologjik. Tek trajtimi biologjik kryet largimi i mbetjeve biologjike me anë të llumit aktiv. Llumi aktiv në vetvete është një biomasë apo një komunitet i bakterjeve, apo si që quajmë ne bakterje të mira, duke e ditur që funksioni i tyre është largimi i mbetjeve biologjike nga uji i ndotur. Procesi biologjik kryhet në bazenin e ajrimit. Bazeni i ajrimit përbëhet nga 4 ajrues sipërfaqësor dhe 4 mikser. Është lloji i sistemit karuzel të trajtimit dhe roli i bazenit të ajrimit është ofrimi i kushteve optimale në mënyrë që llumi aktiv ta kryejë funksionin e tij. Me kushte optimale kuptojmë që llumi, sikurse çdo organizëm tjetër, kërkon sasi të konsiderueshme të oksigjenit dhe roli i ajruesve është transferimi konstant i oksigjenit në rezervar, kurse përveç transferimit të oksigjenit, e rëndësishme është edhe temperatura optimale dhe sasia e mjaftueshme. e ndotjes e cila është e nevojshme për aktivizimin e bakterieve. Bakteriet në mënyrë të vazhdueshme shumohen, prandaj një sasi e konsiderueshme e llumit largohet nga procesi, kurse sasia që rikthehet ka për qëllim që të mbajë një përqendrim konstant të llumit në rezervuar. Pas trajtimit biologjik në rezervuarin e ajrimit, llumi së bashku me ujin tashmë të trajtuar edhe biologjikisht, kalon tek sedimentuesit final. Tek sedimentuesit final bëhet përfundimisht ndarja e llumit nga uji tashmë i trajtuar, duke ditur që sedimentuesit final në pjesën e poshtme e kanë formën konike, llumi kalon në pjesën e poshtme, kurse uji i trajtuar kalon në pjesën e sipërme dhe më pas shkarkohet te rezervuari për dezinfektim dhe kalon si i trajtuar në lumin Erenik. Mund të themi që efikasiteti i trajtimit në impiant qëndron gjithmonë mbi 90% deri në 95%, gjë që nënkupton që është i pranueshëm për m'u shkarku në lumë si i pastër, duke respektuar po ashtu udhëzimin administrativ 02-2022 për parametrat dhe vlerat e ujërave të ndotura të shkarkuara në sistemin e kanalizimit dhe në trupa ujor. Kurse, pjesa e trajtimit të llumit konsiderohet si faza e tretë e trajtimit, do thotë llumi i cili është ndarë nga sedimentuesit final kalon tek stacioni i pompimit. Tek stacioni i pompimit të llumit ekzistojnë dy lloje të pompave, ku pjesa e parë e pompave e rikthen një sasi të konsiderueshme të llumit në sistem në mënyrë që të mbahet një përqendrim konstant i llumit në sistem, kurse pompat e shkarkimit apo pompat e largimit të llumit e kanë për qëllim të largojnë një sasi të konsiderueshme në baza ditore, varësisht nga rezultatet e marrura në laborator, ne e vlerësojmë sasinë ditore që duhet të largohet nga sistemi nga pompat për largim. Llumi i cili largohet nga sistemi kalon tek rezervuari për mbajtjen e llumit dhe nga rezervuari për mbajtjen e llumit, llumi kalon tek centrifuga për çujëzim apo për dehidrim, ku llumi dehidrohet deri në 22%. Më pas, llumi nga trajtimi me anë të centrifugës kalon tek shtretërit e tharjes së llumit, në mënyrë që llumi të stabilizohet për një vit. Me stabilizim të llumit nënkuptojmë që konsiderohet që të largohen të gjitha viruset patogjene, antibiotikët e mundshëm dhe të gjitha mbetjet e tjera të cilat mund të jenë të tretura në llum, të cilat barten me ujërat e ndotura. Pas stabilizimit të llumit për një vit, llumi është i gatshëm të depozitohet në deponi. Laboratori i impiantit për trajtimin e ujërave të ndotura në Gjakovë përcakton deri në 15 parametra fiziko-kimik në ujërat e ndotura urbane, si para dhe pas trajtimit, po ashtu edhe tek llumi, i cili është si komponent kyç në trajtimin tonë biologjik aerob. Sa i përket procesit të analizimit, procesi ndodh çdo ditë, domethënë baza ditore, dhe mostrimi ndodh në 6 pika kyçe në impiant, brenda hapësirës së impiantit. Dy mostra i takojnë ujit, në hyrje dhe dalje para shkarkimit në trupin ujor, ndërsa pjesa e katër mostrave të tjera i takojnë llumit në dy faza të ndryshme të trajtimit të tij. Mostrat e ujit, si në hyrje dhe dalje, merren me anë të mostruesit automatik, ndërsa sa i përket llumit, merren në mënyrë manuale. Parametrat kyç të cilët përcaktohen në laboratorin e impiantit, së pari kemi parametrat që përcaktohen në pikë mostrim, që është pH-ja, temperatura, oksigjeni i tretur, përçueshmëria elektrike. Pastaj vazhdojmë me analiza tjera në laborator. Kemi shpenzimin kimik edhe biologjik të oksigjenit, pastaj kemi materien totale të suspenduar, Vazhdon pastaj edhe me nutrientët, që është azoti total, nitratet, nitritet, amoniaku dhe fosfori total. Edhe llumi vetvetiu i ka analizat e veta. Këtu kemi më të rëndësishme vëllimin e llumit edhe përqendrimin e llumit që njihet ndryshe edhe si MLSS. Pastaj kemi mbetje të thatë, kemi mbetje inorganike edhe organike të tij. Ka edhe parametra tjerë të rëndësishëm, por që pjesa e tyre janë të kalkulueshëm. Ndër to të rëndësishëm mund të cekim janë mosha e llumit, që për ne ka shumë rëndësi, pastaj kemi indeksin e vëllimit të llumit, raporti ushqim për mikroorganizëm etj. Gjitha analiza sa i përket ujit, do të thotë si ndotur, por edhe pas trajtimit, bëhen me metoda spektrofotometrike, ndërsa pjesa e analizave të llumit bëhen më shumë me metodë gravimetrike. Gjithë parametrat të cilët u cekën deri më tani janë nën vlerat kufizuese që kemi për shkarkim trup ujor, gjithmonë duke u bazuar në masat ligjore dhe mjedisore që janë në fuqi. Këta parametra neve na ndihmojnë jo vetëm për me përcjell zhvillimin e procesit në impiant, por nga ana tjetër me anë të tyre dhe krahasimit të vlerave para dhe pas trajtimit, ne arrijmë të nxjerrim shkallën e efikasitetit të trajtimit që ka pas impianti. Deri më tani kjo shkallë e efikasitetit është më e lartë se 90%. Përderisa kemi të bëjmë do të thotë me llum aktiv, në cilin bazohet impianti jonë, masa aktive duhet të monitorohet, andaj ne bëjmë edhe analizë mikroskopike sa i përket aktivitetit, por edhe llojit të familjeve të baktereve prezente që ne i kemi. Deri më tani, ato që janë më prezente në trajtimin tonë biologjik aerob, janë nematoda, ciliatet, rotiferet, tardigradet e kështu me radhë. Domethënë, ky është sistemi SCADA në impiantin e ujërave të ndotura. Fjala SCADA përbëhet prej 5 fjalëve, është e marrë germa e parë, 5 germa, që domethonë në qoftë se i përkthejmë në shqip, SCADA domethonë vëzhgim, kontroll dhe mbledhje e të dhënave. Sistemi SCADA në impiantin e ujërave të ndotura te ne është e kena nga softveri ABB-s. Kjo është ndërlidhne me serverin edhe me tri MCC-a. MCC-at janë Motor Control Center. Këto janë të ndërlidhne me kabel fibro optike. Përndryshe kena edhe sistemin energjetik mundemi me kontrollu prej këtujt. Plus që domethonë krejt dhanat, shënimet mbledhen edhe i kena për një kohë të gjatë këtu. Këto pjesë të cilat janë me ngjyrë të gjelbër, domethonë janë për momentin tu funksionu. Këto janë ndane pjesë pjesë, sikur që kena pa pumpat e inletit aty ku kem, te grillat, IRUS, RAS në SAS, edhe këtu në fund që e kena te gjeneratori, plus e kena edhe sistemin energjetik. Përndryshe na mundemi me kontrollu krejt sendet prej këtujt, mundemi me kontrollu shpejtësinë e motorave, mundemi me nalë, me dhezë, edhe kur kena defekte të ndryshme, mundet me na lajmëru. Në SCADA-n e kena të lidhne edhe me një sistem DVB që është që punon me SIM kartel, çdo ndalje e dhunshme ose çdo defekt, na çon edhe nga një SMS të gjithë operatorët. Se domethonë këta operatorët mundën me konë gjatë ditës tu punu, mundën mos me qenë n'SCADë, po në qoftë se ndodhë diçka, ju vjen mesazhi. Edhe vinë e kontrollojnë këto SCADA-n. Nëpër MCC e kena pajisjet të lidhne me anë PLC-jave dhe HMI-jave. PLC-jat janë Program Logic Controller, janë pajisje që programohen varësisht pi rrethanave ose qysh na vynë. Hixhamellat ose HMI-jat janë, domethonë ndryshe sikur touch screen apo janë të montune nëpër MCC-ja. Aty mundesh me nalë ose me dhezë një pjesë që të funksioneve që i kena në SCADA mundu me bo edhe nëpër MCC-ja, që ku të kena një punë atje afër, për mos marrë tjetë tjetë këtu, mundu me kontrollu. Përndryshe këta mundu me kontrollu dhe me anë të aplikacioneve, sikur që është TeamView, domethonë ata veç kush janë të autorizun, mundu me kontrollu dhe prej së largti, që gjatë kohës ku t'jena tu punu në teren, a diçka me pas një problem, Mundu me anë të aplikacioneve TeamView ose AnyDesk që janë, lidhesh, konektohesh, kush i ka ato userat, për shembull kush është i autorizun, mundet me me kontrollu gjendjen, me nal, me dhez, me resetu diçka, kështu me radhë.